Gazmenda Demin nga një kushtaku i Kumanovës kishte migruar në Vjenë të Austrisë si student në vitin 2013. Në atë kohë, ai ishte vetëm 19 vjeç. Ëndra e tij ishte që të kryej fakultetin, por rrugët e jetës e kishin çuar në drejtim tjetër, për të cilin ai sot nuk pendohet. Një vit e gjysmë pas mësimit të gjuhës gjermane, ai kishte ndërprer studimet në Fakultetin e Informatikës dhe kishte hapur një kompani telefonash, AG Handy Shop. Tu kam ardhën si kur krejtë shqiptarë në erë nëzëjës, shemull, pas taj kam filluën me studiuën, ma kemi fitu drejten e studimeve këtu në vjetë, një vjetë e gjinsë kam kryen gjuhën, kam studiuën, dhe më thonu, pas taj filluën me universitetin, mirë po ishte shumë e vështirë se u dosh këtë financiarë, shemull, kushtoj këshon fakulteti, edhe filluën të hapim një biznes privatë. Biznesin unë e zgjedha me informatikë, shembull me kompjutera, me telefona, me laptopa. Ajo ishte shembull branxha jo, në atë shka kemi mësuar edhe në fakultet. Gazmendi tregon se fillimi kishte qenë shumë i vështirë, për shkak të moshës së re dhe mungesës së mjeteve financiare. Ishte shumë e vështirë se ne i ri në moshë, shembull, financiarisht kishme shumë pak mundësi, u dosh këtë punojmi edhe ka që të ronë të filloj me biznesin. Mirë po, jarritëm suksesit, tash e 5 vjetë, dhe më thonë, biznesin e kemi tonin, punojmi familjarisht, kemi edhe ti punëtor tjerë. A i thotë se AG Handy Shop është një biznes i shtrejt, pasi duhet të jenë në trend me modën. Ashtë edhe i shtrejt se shumë koha moderne, ashtë pin shumë modele të reja, shembull telefona, ne duhet të jemi çdo herë në trend me modën, duhet të blejmë gjitha ato shembull mbushset ose pjesë të telefonave. Nuk është edhe lehtë, mirë po ja kemi arritur qëllimet. Mushteri kemi shqiptar, kemi serb, kemi austriak, turqëli, kemi prej këtë vendeve kemi. Gazmenda Demi thotë se ndonë se telefonet janë të shtrejt, të rinjt në Austri preferojnë që të blejnë smartfona më modern. Janë shumë të interesum, më shumë është në trend që telefonet, edhepse momentalisht janë shumë shtrejt telefonet, që mund telefoni më i ri kushton 1500 euro, 1490 euro, ajo është shumë mirë pa këto i blejnë, dykush i merë me rata, t'i paguje në mujore, dykush i blejnë me pare. Në fund, Gazmendi shpalosi planët dhe ambicjet e ti në të ardhmen. Planët e mija janë të zgjerojmë biznesin në Austri, të filloj pastaj me fakultetin të mbaroj, aja është plani jem, mirë po momentalisht edhe disa vjetë mendoj që të zgjerojmë pak biznesin, që punëtor të mujnë vetë me punuun, pastaj neve dhe të vazhdojmë me fakultetin.